Duke ju referuar kushtetutës kryetare e lëvizjes socialiste për rintegrim, Monika Kryemadhi, e shikon opozitën bashkuar fituese në zgjedhjet e 25 prillit, kurse Edi Ramën e përllogarit forcë të tretë ose të katërt. Rama s'ka shansë të jetë i pari, po doli i treti i katërti, se vendi i parë, vendi i dytë janë zënë. Kështu që për këtë t'jeni të qetë, mos u çuditni kur mbas një javë thotë nuk do marr pjesë në zgjedhje. O t'hiki Lulbasha dhe Monika nga drejtimi i opozitës, t'hiki dhe Ilir Meta nga president, vetëm ashtu hynë zgjedhja. Kryemadhi referohet nenit 96 të kushtetutës edhe për rolin e presidentit Meta pas zgjedhjeve të 25 prillit. Presidenti i Republikës në fillim të legjislaturës, si dhe kur vendi i kryeministrit mbetet vakant, emëron kryeministrin me propozim të partisë ose koalicionit të partive që kanë shumicën e vendeve në kuvend. Pra shumica e vendeve në kuvend do të thotë 71, nuk do të thotë që e i pari. Por kryeministri Rama nuk ishte vetëm shenjestër e kryetares së LSI-s. Kryemadhi akuzoi kryetarin e Bashkisë së Tiranës se i ka ndryshuar pronësinë trualit të shkollës së Sami Frashërit. Çuditërisht, me datën 28/10/2020, printojmë përsëri kartelën e shkollës Sami Frashëri dhe na del listë bashkëpronarësh. Nuk është më Bashkia Tiranë. Por Velia ju përgjigj duke publikuar dokumentin e kadastrës që mban datën e 24 prillit të vitit 2020. Dilema është duhet çuar për shpifja apo për mjekim. Ja prona e Sami Frashërit, bollu bët gazi botës. Pastaj hani nat me popullin që sy voton. Si dhe lodrat, pazari, sheshi, kalaja, njësoj Samiu, do fshieni nga turpi, po ju dhe turpi në hani me buk. Me zbatutash, akuzat e Kryemadhit i komentoi edhe kryeministri Rama. Dhe Monika thot shkolla do ndërtohet në Paskuqan. Do me thënë kapçat kapësht, ta haj kusht ta haj.